Daniela Maloku, Report Daniel, TV. Kam një pyetje për presidentin e Francës, Emmanuel Macron. Cili është shëndrimi juaj, apo çfarë mendimi keni lidhur me shëndrimin që ka mbajtur presidenti i Serbis, Aleksandar Vučić, për tensionat në veri të Kosovës, e veçanërisht ngjarjen e 24 shtatorit? Dhe një pyetje për ju, zoti Rama, duke qenë se kjo konferencë vjen vetëm një ditë pas samitit, a keni patur mundësi që të komunikoni përgjatë ditës së djeshme me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, lidhur me kritikat dashamirëse që keni dhënë shpeshherë për të ose për shëndrime që kanë mbajtur përgjatë kohëve të fundit, dhe çfarë prodhoi samiti i ditës së djeshme për Shqipërinë? Faleminderit. Comme vous le savez, nous suivons avec beaucoup de vigilance les tensions qui existent entre Pristina et Belgrade. La France et l'Allemagne ont fait une proposition de feu de route que je crois solide et bonne, et que nous attendons, c'est qu'elle soit respectée par les deux parties. Je pense qu'il est de la responsabilité du président Vučić pour nous donner avec la plus grande probabilité les actes de 24 shtatorit. Je pense qu'il est de la responsabilité du président Vučić pour nous donner avec la plus grande probabilité les actes de contribue à restaurer le calme. Sepse kontribuon në rikthimin e qetësisë në kufi. Et ensuite, les prochaines étapes, est-ce que nous attendons? Etapat e ardhshme, dhe ajo çka presim nga autoritetet kosovare dhe serbe, është e thjeshtë. La réorganisation des riorganizimi i zgjedhjeve në komunat ku këto u bënë në kushte të papërshtatshme, pjesëmarrjen e serbëve në këto zgjedhje dhe në institucione, njohjen e de l'association des municipalités associationit të komunave serbe nga autoritetet kosovare. Sipas kësaj radhe, plotësisht dhe totalisht. Dhe pres që presidenti Vučić të jetë përgjegjës, pres të jetë një gjë nga presidentja dhe kryeministri kosovar. E them me shumë qartësi, ne ju kemi besuar për çështjen e vizave, çështja është pezulluar nga ana e Francës, sepse bëhet respekt, ka të bëjë me respektin e fjalës së dhënë dhe fjala nuk po mbahet. Pres që të angazhohen të dyja palët që të ecin përpara në javë të ardhshme, është kushti i paqes në të gjithë zonën. Faleminderit për pyetjen. Merci de votre question. Dhe dua ta nis nga çka presidenti tha në përgjigjen e mbashme, kur foli për një delegim të vullnetshëm të suverenitetit në duart e Bashkimit Evropian për vendet që i përkasin Bashkimit Evropian apo që trokasin ndërmjet Bashkimit Evropian. Ky delegim i vullnetshëm të suverenitetit është i lidhur drejt për drejt me atë që unë thash më parë. Nivelin e maturis europiane të çdo vendi për të bashkëtuar me këtë fakt. Dhe në ndërkohë, ne mund të flasim për kapituj, mund të flasim për klastera, mund të flasim për benchmarke. Bashkimi Evropian është shumë i ndjeshëm, pikërisht në vlerësimin e kësaj maturie europiane të gjithë vendeve tona, me shumë të drejtë. Dhe këtu hynë ai krahasimi me familjen, me gjeneratat e ndryshme, përsa i takon maturisë. Dje kemi pasur një bised të hapur informale në drekën e punës me të gjithë liderët, përfshirë dhe me dy kryeministrat e Kosovës dhe të Serbisë, dhe unë dua të sjell këtu i pa autorizuar, por nuk besoj se ka problem, një fjalë të thënë nga kryeministri i Hollandës Mark Rutte, kur i drejtua të dyve. Mos harroni kurrë që një kompromis, më shumë se sa çfarë do të fitosh, është çfarë nuk duhet humbasësh. Dhe nëse bëjmë të paktën me sytë tanë këtu në Tiranë, me sytë e mi këtu nga ky podium, një llogari të gjërave për të humbur
nga shqiptarët në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë dhe kudo qoftë, është shumë më e madhe dhe me një kosto shumë më të lartë se sa llogaria e atyre që duam të fitojmë duke i marrë këto që kemi si të mirëqëna që nuk i humbasim. Për mua, shqiptarët sot në rajon janë në ditën e tyre më të mirë në histori. Shqipëria nuk diskutohet. Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, kur unë kam qenë këtu në këtë detyrë, vinin për vizitë dhe flisnin për dimensionin që duhet kishte flamuri shqiptar që të mund të vihej jo në përzyra, po në balkonin e një shtëpie. Sepse ligji atëherë në Maqedoni detyronte që flamuri shqiptar do të ishte kur në dimensionin e flamurit të Maqedonisë, do të ishte gjithmonë më i vogël. Sot flamuri shqiptar është krah për krah me çdo të zgjedhur atje pasi problem. Sot gjuha shqipe, që as nuk mendohej, është gjuhë zyrtare e Maqedonisë Veriut dhe të gjitha mbledhjet, të gjitha vendimet merren me dy gjuhë. Dhe që kur e kanë fituar gjuhën dhe drejtën e gjuhës, se kanë fare problem të harrojnë të ushtrojnë në ndonjë moment sepse e kanë një drejtë fituar. Në sot Kosova është futur vetë në një kurth që ja ka bërë vetes, por s'ka qenë kur më mirë, do t'ishte dramatike që të humbiste një drejtë më në fund fituar për lëvizur lirisht në Bashkimin Evropian, dramatike, dhe ndërkohë të dyja palët kanë në tavolin një plan, që është plani franco-gjerman, që është gjëja më e mirë që mund t'i ndodhi Kosovës. Më e mirë e mundshme. E sola dje shëmbull në takim dhe po e përsëris dhe këtu, prezidenti Clinton, kur ishte këtu në verë, për vizit, a i është krye qërimtari i Kosovës. Më tha, thua ju miqve të mi në Prishtinë, se si ndodhi Palestinës. Dhe nuk kishtë ndodhur akoma kjo, flasë për verë. Yasser Arafat i e kishtë në tavolin në zyrën ovale, marveshjen, më të mirë të mundshme për Palestinën, tre javë për pare sa unë largohesha nga shtëpia bardhë, Izraelitët ranë dakord, dhe thanë do afirmosi, a i tha do të afirmos, të nesme morin telefon, tha, unë nuk e firmos. Dhe kur i thash, a e kupton se qa po flet, dhe a e kupton që kjo marveshje, që është sot në tavolin, nëse ti nuk e firmos, nuk kthehet më, dhe sa më shumë të tentoni të bëri marveshje, aq më të këqija do jenë marveshje, më tha e di, po nuk e firmos. Dhe prezidenti Clinton tha në verë, shiko tha ku është Palestina, tani po ju them unë sot në vjesht, shikoni tani ku është Palestina. Shikoni. Një vënd që nuk është shkatruar nga Izraeli, është shkatruar nga klasa e vetë politike dhe nga pengmarsit e vetë. Izraeli i përdor raketat për të mbrojtur popullin e vetë. Hamasi përdor popullin e vetë për të mbrojtur raketat. Sot. Ky është ndryshim fundamental. Dhe prandaj, unë jam i bindur që e mira e madhe e Kosovës është jo që të ullet në tavolinë. Po e mija madhe Kosovës është të afirmosi unilateralisht dhe të ekzekutoj unilateralisht të gjithë marveshjen edhe sikur Serbia mos të doj kur. Dhe pastaj t'ja lëri ndorë Bashkimin Evropian, t'i thot këto ishin obligimet e planit franco-gjerman për ne, ne i kemi dokumenta dhe ne do t'i zbatojmë.
As na intereson fare se qa bën Serbia, një afton që me Bashkinë Europian ne të hymë një proces ku njohja reciproke me vëndet mos njohet Bashkinë Europian të filloj të funksionat. Sepse e bën për vetën e vetë, paqja bëhet për vete, nuk bëhet për t'i shërbyr armikut. Dhe paqja bëhet me armikun, nuk bëhet me mikun. Dhe për të bërë paqen me armikun, duhet flasësh me armikun. Nuk mund të flasësh me telefon me mikun që t'i thot armikut. Dhe është të mërshme të mendosh që ky është një oportunitet i hartë në tavolin që Kosova ka në krah të gjithë aleatët që duhet ketë, çlirimtarët dhe njohësit e saj, dhe që të mbytet në i lug uji me çfarë thot, çfarë nuk thot, çfarë bën, çfarë nuk bën presidenti Serbisë. Kosova duhet veproj e pavarur nga Serbia, komplet. Komplet. Dhe duhet t'i dedikohet rrugës vetë europiane, duke u sjell si një tjetër Europë në Ballkan. Bashkë me Shqipërinë. Dhe këto që thot, që tha presidenti, to nuk janë kushte. To nuk janë kushte. Nuk janë kushte që i vë Bashkimi Evropian. Këto janë mundësira themeltare për ta çuar përpara procesin e paqes. Kë janë kushte. Dhe për mua as nuk diskutohet që Shqipëria do të vazhdoj të mbaj këtë flamur të paqes, të dialogut dhe të veprimit proaktiv në funksion të paqes, pa u kapur se çfarë bëri ai tjetri. Të gjitha ato që lidhen me çfarë ndodhi në veriun e Kosovës, i kemi thënë dhe i përsëris, e papranueshme, e pajustifikueshme, e dënueshme. Zia kombëtare në Beograd, për mua, ishte një skandal anti-europian. Që të shpallësh ditë zier kombëtare për tre kriminal që vran një polic dhe që u azgjësuan nga forcat e sigurisë. Kjo është, por ama, kjo nuk mund të jetë një arsye për të frenuar procesin. Ndërkohë që duhet bërë hetimi, ndërkohë që Bashkimi Evropian duhet bëjë detyrën e vet ta ndjeki, ta shoh, ta vlerësoj, ta ndëshkoj nëse dalin të gjitha provat e nevojshme për implikim të drejt për drejt, apo jo drejt për drejt të Beogradit, por në ndërkohë, paqja intereson Kosovë. Unë mua më rënqethet një që kur mendoj që mund të ketë rindales në procesin e liberalizimit të vizave. Por në anën tjetër, nuk duhet rrim ta kërkojmë tek presidenti Francës, duhet kërkojmë ke vetja. Dhe duhet ta bëjmë ne paqen. Duhet ta bëj Kosova, pjesën e vetë. Dhe pastaj le t'ia lëri Serbinë në dorë Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara që janë aliat strategjik që të merren me të. Po jo i ka marrë të gjithë sytë e miqve mbi vete dhe i jep miqve dhe aliatve çdo javë argumenta që të mërziten, që të zhgënjehen, që të mbasin besimin, që të mbasin respektin. Kjo mund të ketë një kosto që sot ne nuk e llogarisim dot. Kështu që qëndrimi im është i njohur edhe nuk ndryshon për asnjë arsye. Shqipëria bedel i politikave të ditës, të çdo faktori shqiptar jashtë kufijës Shqipërisë nuk bëhet. Shqipëria do të udhëheqë dhe të mbështesë një proces europianizimi jo me fjalë, po me vepra të gjithë faktorët shqiptarë. Dhe çdo shfaqje jo europiane s'ka lidhje me ne. Faleminderit.